Te kontarja, gjithë sejtun kam luetur tre herë. Kishte kaluar ajo periudha e më parshme me Partizanin, dhe pasaj fillohet të luaj me kontaren, dhe jam bëmulluar edhe në Durrës. Kam hyrë pjesën e dytë në Durrës. Atëre lejohesh lojtarët më të mirë, i thrisnin edhe në kontar. Dhe unë në Durrës kam hyrë në pjesën e dytë. Kishte shumë njerëz, kishinare dhe nga Tirana, edhe nga Vlora, dhe thrisin, fute agjion. Kishinare dhe nga Vlora, dhe nga Tirana, shumë vetë. Por edhe bashkohës edhe të skuadrës Partizanit, kishte shumë fanse. Dhe janë futur unë, po kishte rënë fyeri i gjyqtarit. Më veshte njëri qorape, tjetëri qorapen tjetër nga personeli i klubit të Durrësit, Lokomotiva që ishte atëre, Teuta, si kishte. Dhe u futa dhe loja ndryshoi, mori shumë për mirë, po them, dhe pastaj më thirën prapë që luajta në Tiranë me Ilanë. Kjo ka qenë me Zvicrën në Durrës. Dhe të tre herë jam aktivizuar me Zvicrën, me Irlandën, me UEFA-n.